Bani kujdes vllazën e motra në qoftë se ju del leje qëndrimit afati dhe jemi familje, jam ndalin kinda gjeltin, pa e dërgu një kopje të leje qëndrimit të ri, pra në familjen kase, Bundesagentur für Arbeit, pra nuk javqesin ma në konto, nuk javqesin parat në llogaritë juaja. Pra ndaj shpëndoni këtë video që ta shohin të gjithë ata pra që janë me familje, edhe mos harroni pra dhe bëni abononi për të meti këtu, bëni metin follow, por çka është me rëndësi? Me rëndësi është që në qoftë se ju ka dalë afati, pra mas 2 vjete, llogaritni që 99.9% të raste pa javë dërgu një kopje të re të leje qëndrimit, jam nalin, nuk javqesin. Nuk është ndoshta rrezik, pasi që kur do që ta provohet prap, mas 2 muajve 3 për shembull nëse jeni vanu, prap javqesin grumbull, por ja hupin atë renin. Edhe unë e poshtë arsyeshme që ju ftoj që të rrini gati pra, pasi që me të vërtet jam dalin edhe as që ju intereson. Ka mundësi e keni ndru adresën, ja kanë dërgu në letër, por shumicën e rasteve edhe nuk ju dërgojnë letër hiç, pra ju jeni të obliguar të njoftoni ata pra kur ta merrni të riun. Unë s'po e komplikoj ma shumë këtë video, unë veç ju përshëndes të gjithë vëllezën e motra, me respekt, Muhamet Bajrami Meti, kaloni sa më mirë.